Banorët e lagjes Terzi Mahall në Prizren kërkojnë që tilat energjisë elektrike të vendosen nën tokë. Aktualisht tilat si janë tash mund të rrezikojnë jetrat e njerëzve atje. Kjo lagje me shumicë të komunitetit të Rom dhe të tjerë kërkojnë që kjo të sigurohet për të pasur siguri më të madhe nga ndonjë ndezje shtëpive apo jetrat e banorëve. Lidhur me këtë, Ferdi Ago, drejtori i shoqatës nga Romët e Bashkuar, Romano Yhipe, pohon se kjo tashmë është nevojë e domosdoshme për banorët e kësaj lagje. Që na kanë pretu këta vllazën që kanë marrë do vota, projekti është për këto kabla që kanë mu hek edhe që kanë mu regulu rruga, po na kanë dhënë premtim e boll, po puna hala s'u kri. Ma merë mejnë e ishala donë zotin na krymë punën, se me këto kabla jemi bajagi rezik jemi. Jonë kablat internetit, rrymës, shumë kablat që s'ka nevoj këto kablat, po jonë këtu. E po kështu, kërkisë të njëjtë dhe domosdoshmëri, pohon se është ky veprim edhe fikrim me nekshe. Për këtë më së miri tregojnë edhe vetë pamjet nga shtyllat elektrike dhe tullovia e telave që janë në këtë lagje dhe pastaj ka vazhduar. Ne po bëjmë apel që të më thonë në qëtë lagjen, nëse se arsoj, para 4 vite një dhënë premtime shumë të mlaja që do të kablat të telefonave ose rrymës kanë më fut nërë tokë. E ma fatkesisht ata vetëm fjalë kanë dhënë, si për shembull pushteti lokal që është momentalisht, edhe ata, dhe më thonë, veç kanë premtu, kur bëhet puna për vota, me dhënë, këtë gjithka për bëjnë drejtë. Dhe më thonë, gjithka për bëjnë drejtë, edhe s'po të regojnë, dhe më thonë, vetëm e fitu votën e një qytetarit. E ne si organizatë, dhe më thonë, Roma në ekipe ose Romët e Bashkuar, bëjmë apel, do me thonë premtimet nëse jipen edhe duhet më zbatu. Ne si do me thonë për qëtë punë e keni marë do me thonë TV Besa që është do me thonë radio televizionit kushtetit do me thonë e shtetit të tu Prizrenit edhe që ato e kena do me thonë dërmen pse nuk po zbatuën fjalet e premtuara. Po thonë projekti është që 4 vite është do me thonë në listë. E ma kur gjë, asë gjë nuk u ka përfaqësu, do më thonë, me ndreqet të rrugë. Na si shoqat, do më thonë, po bëjmë apel qytetarve, qyrni kujna për jajbjep një votën, se kur po bëtë koha për me marë votën për qytetarit, veç fjalë, e punë jo. E na si shoqat, do më thonë, si në lagjën Rome, është gjendja momentari shumë e rezikshme edhe në kablat e rrymës, do me thonë edhe këta institucione që jënë, do me thonë për internet, i kanë qitë kablat, e kanë bo këtu njërë mujë kablat. Kjo nuk është, do me thonë, në jetojmë në shekullin 21, e premtimet kanë dhënë shumë, e ma fjalë, vetëm fjalë. Iniciatori kësaj kërkese pa dyshim se është edhe bashkadetari Prizrenas dhe antari kësaj shoqate Arton Vesili, i cili një herit është edhe sponsor i kësaj kërkese ndaj Kicit. Kjo për të shpëtuar nga ndonjë më e keqe që mund të rrezikojë shtëpitë kësaj lagje, po edhe keq jetën e ndonjë banori. Besojmë se Kec do ta shqyrtojë këtë nevojë të domosdoshme.